Qindra njerës, as respektim të protokolleve e as të masave për mbrojtjen nga COVID-19. Këto janë pamjet që vijnë nga Strumica, ku dy ditë me radhë janë organizuar ahengje në kohë pandemie, edhe pse organizimet e tilla janë rrepsisht ndaluara. Në Strumic, i njëjti klubi natës të premten dhe të shtunën ka organizuar festa. Pas ahengu të partë organizuar ditën e premte, inspektorati i tregut kishte ngritur kallëzime penale, por pavarësisht kësaj, organizimi mbrëmjeve siç duket po vazhdon. Drejtori inspektoratit të tregut, Stojko Paunovski, ka thënë se do të mbyllin lokalet nga se njerëzit nuk kanë vetdije. Qytetarët nuk kanë vetdije, inspektorat tanë në vazhdimësi janë në kërcnime. Në Strumic, dërgojmë inspektor nga Shkupi, nga se inspektorët atje marrin kërcnime nga pronarët e klubëve. Kështu është edhe në qytete tjera, ne nuk mund të dënojmë qytetarë të cilët nuk bartin maska, këtë du të bëj policia, ndërsa ata jo çdo herë vinë me neve në intervenime. Për këtë shkak, më njëherë do të mbyllim të gjitha objektet ku do të konstatohet paregullësi. Lidhur me këto ngjarje ka reaguar edhe ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe, i cili kërkon përgjegjësi. Ai thotë se MPB dhe organet tjera përgjegjëse duhet të veprojnë për të parandaluar organizimin e festave të tilla, ku nuk respektohet asnjë mask kundër koronavirusit. Po shoh fotografi në rrjetet sociale nga ahengje dhe festa në më shumë qytete pa u respektuar protokollet dhe masat për mbrojtje nga COVID-19. Kërkojmë urgjencë institucionet përgjegjëse të MPB-s dhe inspektoratet të zbatojnë hetime dhe të sankcionojnë tubimet e tilla në mënyrë të palejuar. Të rinjët duhet në tërësi të respektojnë masat për mbrojtje nga koronavirusi, të mbrojnë vetveten dhe të afërmit e tyre, të mbajnë maska, të ruajnë higjienën dhe distancën. Është kyçe të respektojnë masat për të penguar për hapje e virusit dhe çdo mos respektimi masave do të sankcionohet në mënyrë adekuate. Këto festa ka ndodhur në kohën kur në vend është regjistruar numri më i lartë i personave të prekur me COVID-19. Gjatë ditës së djeshme ishin 242 raste të reja, ndërsa 8 persona humbën jetën.